Përshëndetje në rubrikën Opinion, jam me zotin mentor Nazar nga Koninca.al. Përshëndetje, mirëseret Nazar. Përshëndetje. Së pari do flasim për vizitën e presidentit turk në Tiranë. Ju keni shkruar sot në gazetën Panorama një artikull ku thoni që nuk i duhet mshuar shumë çështjes së datës dhe me çfarë përkonte ajo, apo faktit nëse jemi apo jo vlezër Turqia dhe Shqipëria, por duhet ta shohim më gjërë në lidhje me rëndësinë që kanë këto aliancë strategjike të vendit tonë me vendet të tjera. Një përmbledhje e shkurtër kësaj dhe asaj që bëri përshtypje në gjithë polemika që pati dje. Po besoj se zgjedhja e datës është tërsisht e rastishme, domun pa pritmas shumë kritik jo thjesht të kryeministit Rama, por edhe të po themi ekskluzivist fetar apo ekskluzivist po themi në relacionet që do të ketë Shqipëria me botën, u zbuluan si përkujtues të fuqishëm të ditëlindjes Skënderbeut, që në fakt ta sugjeron dhe Facebooku. Madje shumë prej armiqve të Ramës në planin e brendshëm u zbuluan dhe ata si Skënderbejan, do të thonë Berisha, presidenti Meta, gjithë tjerët. Vizita e djeshme, unë mendoj që ka patur atë datë që ka patur për shkak të agjendës së një kryetari shteti për 80 milion banorësh, i cili ka problemet e veta të brendshme të mëdha, i cili ka pozitën strategjike që dihet që ka, që kontrollon një nga rrugët më të rëndësishme, ndoshta më të rëndësishme e qarkullimit botëror, një shtet i fuqishëm, ushtrinë e dytë të NATO-s, ekonomia e madhe gjithashtu nga vendet më të mëdhenj në Evropë, kështu që ti thua aty se zgjodhet datën për Skënderbeun në kohën kur unë nuk mendoj që duhet vendosë vi lidhse midis Turqisë së sotme dhe Perandorisë Otomane. Perandoria Otomane ishte një realitet shumë etnik, në cilën shpeshherë kryet saj vendosur sultanër apo vezir shqiptarë. Dhe vetë filmi Sulejmani i Madhërisëm na e përkujton këtë. Dhe kështu që të pretendosh, të vendosësh via lidhse midis një pushtimi 500 vjeçar të Shqipërisë me Turqinë sotme, do thotë të bësh lojën praktikisht atyre që janë neo-otoman, ndjeshmëria të tilla mund të ketë në Turqi. Po neo-otomanizmi erdhi pikërisht nga Erdogan. Shikoni që një nuk e shpikëm ne neo-otomanizmin. Që një shtet si Turqia, në fakt është i autoglus, po që një shtet i madh si Turqia, me kaq me minoranca të brendshme, me pakica të brendshme, por edhe me diasporë të madhe, ti referohet një të shkuare historike, ka patur peshën e vet të madhe, është diçka tërësisht legjitime, në emër të kërkimit të tregjeve të reja, në emër të rritjes së ndikimit të gjeopolitik apo në emër të rritjes së ndikimit kulturor. Imagjinoni ne shqiptarët, kombi shqiptar që është në përmasat vogla në rafsh evropian, me gjithë diasporën e vetë, flasim për botë shqiptarët, flasim për shqiptarizm. Është tërsisht normale që dhe Turqia të referohet një të kaluarit të lavdishme. Ne flasim për ilirizm, apo neo-ilirizm. Kështu që unë nuk shonë i sako që kjo doktrinë, dhe në fakt, si që thash, ka qenë një bashkë luftëtari, apo bashkë udhëtari të prezident Erdogan, ish kryeministri në fakt i Davutoglu, unë nuk shoh asnjë shqetësim sa kohë që kjo nuk shndrohet në një doktrinë që imponon apo ndryshon boshtet kryesore të politikës së jashtme të Shqipërisë. Unë nuk kam parë që për shkak të kësaj miqësie, e cila është edhe ndërshtetërore, edhe midis popujve dhe kombe, edhe ndër personalet, kemi patur në ndryshim të aksit kryesor të politikës sonë tjarë. Pse vjen atërë? Sepse, pavarësisht nga fakti, nëse gjitha taj që nëzorën dje foton e Skënderbeut në rrjetet sociale janë, apo jo, iftar dhe dëshnor ka ishtë mdhejnë të Skënderbeut, reagimi të regon dhe së shtër e parë, që kur vjen Erdogan në Shqipëri, ose kur ka një takim më ramë Erdogan, ka një reagim nga një ranë të bezdisur, ka dhe reagim nga në tjetër, si që pamë disa aty, nuk e di nga ishin ata, për kishtë njërë si qanin atje në mitingun për urimin e gjamisë e Tembeu. Tani, kjo i rritimi nga se vjen, se ka, do të ketë një arsye që vjen. Shiko, kjo ndjeshmëria
për Skënderbeun, që është rishfaqet, jo thjesht në këtë rast, po është diçka e shëndetshme, është diçka me të vërtet që pasuron atë tërsinë e ndjeshmërive që ekzistojnë brenda shoqërisë, brenda kombit ton. Në të vërtet, jo thjesht ditën kur viziton Erdogani Shqipërinë, po edhe gjithë vitin, ne duhet të kujtohemi për rrënjët e kombit ton. Dhe, po të azumë se s'ka lidhje me Skënderbeun fare, jo, ka lidhje vetëm me Erdoganin. E vërteta është që prej Turqisë zyrtare, ne nuk kemi patur asnjë referencë e cila të na thot largoni Skënderbeun nga, domethënë nga historia juaj apo domethënë shikoj se Skënderbeu lëndon ndjeshmërinë tonë, nuk kemi patur asnjë lloj imponimi të tillë. Pra as në rishikimin e historisë dhe as në ndonjë moment tjetër. Pra nuk shoh asnjë moment në të cilën ekzistenca jonë kombëtare, ndjeshmëritë tona kombëtare të fyen për shkak të vizitës së nivelit kaq të lartë. Pse ka një kështu? Po shikoni, ky është një vend i vogël, në të cilin ndikime po janë një sër arsyesh. Është një vend i vogël në të cilin ndikime të shteteve të cilët nuk e shohin me sy të mirë këtë afrim të Shqipërisë me Turqinë, të jenë pranishme në individ, në intelektual, në subjekte të shoqërisë apo të kombiton. Kjo është tërsisht e kuptueshme. E para, e dyta që Rama ka treguar me artin e tij në ekzekutivin lloj preference dhe një miqësi të veçantë me kryeministrin aso kohë dhe pastaj presidentin Erdogan, kjo është gjithashtu e qartë. Rama ka vizituar Erdoganin që pa e marrë mandatin kryeministrit në gushtin e vitit 2013. Edhe unë mendoj që ky lloj afrimi i tij me Erdoganin, me kreun e shtetit të një shteti kaq të fuqishëm globalisht, jo thjesht kontinentalisht, por globalisht, ka qenë një nga veprimet më të mëshura të tim politik në jashtë, e cila e ka forcuar subjektivitetin ndërkombëtar të Shqipërisë, jo thjesht në planin rajonal, por edhe në planin ndërkombëtar. Jo në pak raste, shihet, kuptohet, filtrohet qartë edhe nëpërmjet raportimeve media që Rama ka shërbyer si një lloj fjalë prurësisht, është eufemizmi apo thjeshtëzim më i madh për të treguar rolin e tij në marrëdhënien midis Perëndimit dhe Turqisë. Për të përmendur si rast konkret rastin e dënimit të një pastori amerikan nga gjykata turke dhe besohet fuqishëm që Rama ka shërbyer si fjalë prurës, po themi, i presidentit Trump në lirimin e atij protestanti në kohën kur dihet që presidenti Trump kishte vota të fuqishme protestante dhe në favorin e vet dhe donte që ta lironte, domethënë si veprën e tij ndërmjetësuese. Po ashtu prapë nga media është filtruar ky lloj raporti fjalë prurës apo jo të thjesht ndërmjetësues, po lehtësues, një lloj marrëdhënie midis Turqisë dhe Greqisë, edhe në të ashtu quajtur në çështje të delinejimit të hapësirave detare apo të rishikimit të hapësirave detare midis Greqisë dhe Turqisë. Pra, kjo lloj miqësie në asnjë moment të miqësie personale, që pastaj është në vijën e marrëdhënie të fuqishme shtetërore midis Shqipërisë dhe edhe Turqisë, kanë qenë edhe në periudhën e diktaturës komuniste. Do të thënë ish kryeministri komunist Çaçani ka vizituar pra po dhe Erdogan më herët Nano dhe Berlusconi Nano shkuan i martuan djalin. Po, do të thënë Berisha gjithashtu, pra nuk ka patur asnjë ndryshim. Rama duket që ka forcuar në planin ndërpersonal, po ky lloj forcimi miqësisë në planin ndërpersonal është përkthyer dhe në rritje të rolit të Turqisë në ekonominë tonë, në sistemin bankar, në sistemin energjetik, në sistemin mineral, në ushtrinë tonë, të dy jemi vend anëtarë të NATO-s, kjo nuk është përkthyer në një zhvendosje të aksit ton nga Perëndimi apo në një përkeqësim të marrëdhënies së Shqipërisë me fqinjit, për shembull me Greqinë. Kështu që imagjinoni edhe në kohën e komunizmit, Enver Hoxha sa për referencë në sherrin apo në konfliktin ndër Shqipëriot, mbajti anën e Greqisë, sado që ishte një vend kishte gjendje lufte me Greqinë, po mbajti anën e Qipriotëve grek, pra në sherrin turqik. Fakti që Erdogan është kritikuar si
njëri që po qeveris me dorë të hekur, duke burgosur deputet opozitës, me mira të dyshuar gazetare, profesor, ndikon në këto, në perceptimin? Shiko, kjo është një perceptim që nga pikpamje ndjeshmërisë intelektuale, demokratike, të individve, po themi, me ndikim në botën tonë, botën shqiptare, është tërsisht normale, do në kriticizm, por mardhënjet me jashtë nuk përcaktohen nga shkalla demokracisë që kanë vëndet me cilët ne zhvillojmë politik të jashme. Ashtu si që asë nuk duhet të diskutohet që kur në rastin e Shqipërisë kemi qëndrim të një kryeministri për mandatin e tretë, ne mund të shohim elementin ngjashëm të kësaj qeverisje me qeverisjes turke. Mirë po, vetëm këshu shkarazi për të thënë, niveli demokracisë në Turqi është dhe produkt, jo thjesht i zhvillimeve të brendshme, po dhe i zhvillimeve ndërkombëtare. Turqia është një vend i cili ka shumë forca të brendshme, centrifugale, që do thotë pakica, kombësi, të cilat duan që ta shohin të, po themi, të shkatruar Turqinë e sotme, do të thonë të jetë peng i luftrave civile, është një shtet i cili është afër konflikteve më të rëndësishme të fund shekullit 20 apo fillim shekullit të 21, kështu që afërmendsh që nevoja për centralizim është një nevojë e brendshme e atij shteti, por është dhe nevojë e perëndimit në fund të fundit. Kështu që shkalla e lartë e autoritarizmit, apo shkalla në rritje autoritarizmit në Turqi, nuk është në çështje e brendshme e politikës shqiptare. Më kujtohet këtu Harry Fulci, i cili drejtori famshëm shkollës teknike të Golemit, i cili thoshte kur kam ardhur në Tiranë, thoshte kam parë thoshte se si në kafenet e saj diskutojmë me shumë pasion dhe me cilësi për politikën globale se sa në Washington thoshte apo në një qytet tjetër amerikan. Kështu që çdo lloj diskutimi, sa kohë që është i arsyeshëm, e pasuron atë polifoninë e zërave publik, por ama kjo nuk do thotë që është do duhet shndrohet në një përcaktor i asaj që do të jetë marrëdhënie me Turqi, një vend kaq i rëndësishëm që siç e thash, kjo marrëdhënie, ky forcim i marrëdhënies me Turqinë e ka rritur subjektivitetin, forcën e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Ky nuk është i shtet armik i Shqipërisë. Ky nuk është i shtet që i ka imponuar Shqipërisë. Është qartë. Nuk e ka imponuar Shqipërisë, por shumë edhe një aspekt që është aspekti fetar. Po, ju shkruani që qëndrimi i Turqisë ka qenë gjithmonë. Jo, aspekti fetar. Do të pata një polemik me dikën që është një doktor i respektuar në Facebook, në lidhje me raportin e Turqisë me komunitetin musliman. Ne thjesht vetëm pandehim që kreu i komunitetit musliman, nuk e di nëse ishte kjo pyetje. Po, jo, kjo është pyetje rast, sepse kjo pjesë është shumë i qartë diskutimi, që roli që ka Turqia, marrëdhënia që kemi në Turqi, nuk duhet kurzohet nga cilin zgjedhjet Turqit në këtë moment për kryetar të tyre të sisit e ta. Njësoj si që kushdo që zgjidhet kryeministri i Kosovës do pritet me gjitha nderimet si kryeministri i Kosovës, pavarësisht se ne mund kemi mendime shumë të kundërta nëse është Thaçi apo është Kurti kryeministri i Kosovës, po është kryeministri i Kosovës. Po është diçka... Si që është presidenti i Turqis. Tani vim të kjo qështja tjetër, që Turqia pati një problem të brëndshëm, këj problem është transferuar të ne, ku ne kemi biznese, kemi shkolla, kemi influenca, cilat kanë ndodhur si biznese dhe influenca turke në Shqipëri. Pra ne kemi mirëpritur një rjet turk, pastaj ata u zunë me njëri tjetrin dhe ne na shpërtheu kjo betejë e tyre këtu tani në mes dhe nuk dim si ta bëjmë të. Por kur kjo shkon deri tek komuniteti musliman shqiptar, pastaj është pak e çuditshme apo jo? Shiko, edhe në këtë lidhje me këtë çështje, ne do duhet të ta shohim në tërësinë e vet, atë konflikt që ka ndodhur në Turqi. Kemi patur përpjekje të armatosur, dhe kjo është provuar, jo thjesht nga gjykata turke, të cilat mund të konsiderohen se janë ndikimin e ekzekutivit. Por që ka pat një përplasje të armatosur, pra luftë për pushtet që është ndruar në një grua shteti, sepse ka patur një 320 vrarë nga ana e ushtarëve dhe qytetarëve të pafajshëm. Kjo është e vërtetë. Tani, Shqipëria, me gjithë se Turqia, jo thjesht në kuadrët marveshët dy palshë,
që lidhen me ekstradimet, apo me atë, po themi, vlefshmërinë e vendimeve gjyqësore të njëri shteti, po edhe në bazë konventave ndërkombëtare, është detyruar që të bashkëpunojë me Turqinë, plan dy palësh. Prapë se prapë, Shqipëria i ka treguar Turqisë në këtë aspekt se për shkak të ankorimit të saj në familjen euro-europiano-perëndimore, nuk mund të pranoj automatikisht çdo vendim gjykatës turke. Pra nuk kemi patur një zbatim automatik të vendimeve të gjykatës turke, dhe ka patur një ose dy raste në cilën kemi patur ekstradim të kërkuara nga Turqia. Unë imagjinoj që lista e të kërkuara është shumë e madhe. E parë, e dyta, edhe për bizneset e përfolura, cilat mua nuk më, do të thënë, ne vetëm mund t'i pandejmë, s'kemi asnjë drejtë që t'i përmendim ato, Shqipëria ka treguar, po themi, sens rezervimi, dhe kjo është treguesi qartë për cilën duhet vlerësuar Turqia. Çdo shtet tjetër me një fuqi kaq të madhe ekonomike, ushtarake, ku dion, demografike, në vend Turqisë do të ishte imponuar Shqipërisë që të ishte shumë më bashkëpunuese. Edhe rasti i komunitetit musliman, domthonë fakti që ndonë se ne kemi këtë problem. Por një faj import ka rezistencë nga ana tjetër. Po pikërisht, fakti që ne kemi këtë problem. Janini Ramos ju këto si merit që arrin edhe sigurisht, sigurisht se mund të ishte imponuar, shikoni. Edhe ti thot prit dal nga dal këto punë, jo shpejt. Jo, jo, Shqipëria, jo, nuk e kjo është pandem. Shqipëria e ka respektuar pavarësinë e vet dhe kjo nuk ka sjell as kushtëzime, as shantazhime Turqisë ndaj Shqipërisë, po përkundrazi kemi parë forcim të marrëdhënieve ndërpersonale dhe ndërshtetërore. Vetëm ti marr një shembull të Greqisë. Greqia e ka shndruar çështjen e kreut të komunitetit ortodoks shqiptar, kishës sonë autoqefale, e ka shndruar në çështjen e marrëdhënies dypalshe. E ka bërë këtë historikisht. Në vitin 1930, sa për të dhënë një shembull, Shqipëria ka pasur probleme me pronave, do të thonë që Greqia nuk ja kompensonte drejtësisht, dhe Greqia i tha, na lejoni ta emërojmë kreun e komunitetit ortodoks një grek, dhe ne ja kompensojmë pronat e bileve shqiptar me vlerën e tregut. Dhe mbreti Zog nuk e pranoi këtë. As Ramiz Alia nuk e pranoi këtë. E pranoi kryepeshkopin Janullato si dërguar të përkohshëm si eksakt. E pranoi Berisha, e kemi në krye sot, të kishës sonë. Dhe Greqia çdo lloj problemi që mund të ketë marrëdhënie me shtetin e komunitetit ortodoks e shndron çështjet të marrëdhënies dypalshe. Dhe është një moment që lidhet me të ashtu quhet restaurim të atyre që është trashëgimia përbashkëkulturore. Ne kemi kërkuar, kemi bërë disa gjëra, kemi mbyllur universitete, shkolla, kemi dorëzuar njerëz. Jo, ne kemi dorëzuar një ose dy. Kjo është e para, por siç e thash, është çështje konventave ndërkombëtare. Ka konvent bashk të OKB-s për ekstradimet, në cilat jemi palë edhe ne dhe Turqia. Dhe prap ne kemi pranuar rekomandimin e Këshillit të Evropës që të mos jemi automatik në këtë veprim. Duke respektuar procedurat tona, duhet të shqyrtojmë ministrin e drejtësisë. Por e kisha fjalën për çështën e restaurimit. Xhamitë e vjetra janë trashëgimia jone përbashkët. Turqia po i restauron ato, dhe nuk po thotë që këto janë të Turqisë, po këto janë pjesë perandorisë otomane, të cilën kemi qenë bashkë. Çfarë ndodh me Greqinë? Po më kujtonte debatuesi që i respektuar sot në Facebook që janë 160 kisha të vjetra, të cilat kjo kishë e jona e ashtu quhet autoqefale nuk po i restauron. Janë pjesë, po themi, e të përbashkëtës tonë bizantine, por ama me identitet qartë që lidhet me tokën shqiptare dhe nuk po restauron. Për të përmendur kishën e Labovës Kryqit. Kisha Labovës Kryqit është kisha e vendlindjes së njërit prej bamirësve më të mëdhenj shqiptar, por që ka gjurmën e vet në ndërtimin e institucionit kryesor të Greqisë, është Vangjel Zhapa. Parlamenti grek është ndërtuar prej tij. Ai ka lënë testamentin e tij, rindërtimin, restaurimin e kishave në vendlindje, ai Arsakejo apo dhe të tjerë, dhe Greqia ose kryepeshkopi Janullato nuk po i përdor ato për të restauruar kishat e vjetra, por po i përdor për të ndërtuar kishat e reja dhe aty ku s'ka ortodok. Pra vini re diferencën në trajtimin e një çështje qoftë aktuale, qoftë të shkurtër si lidh me restaurimin e kishave, midis Greqisë dhe Turqisë, ndonse për masa e dy shteteve është për masë tjetër. Është për masë e paparabartë.
Tudo të mbyllim, do të vazhdojmë në javë të ardhshme. Zonë Zargo, faleminderit që ishit me ne. Faleminderit që na ndoqët, shkoj publicitet tani, vjen Sport News me NGB-n në shikim të këtshëm.